mëngjese. Mer mëngjese. Nga kluve i mëngjesit. Jam tunit ashtone shumë vetëm, si ashtu. Tani me aja ke lshuar edhe vetes. Kur të nin vesën edhe zërin e brendësisë, kjo do të thotë që jetu pas. Po kështu po nina mirë. Merësi muni mirë, good morning klubista. Kjo është klubi i mëngjesit, jemi live në 101.7 FM, në Radio Club FM Kosovë dhe online në clubfmkosova.al deri në orën 10, më pamje edhe nga Twitchi. Kush është në Twitch mundet me kuptu që e kemi edhe një mysafir në studio. Një gjakovar në studio. Me neve sot në studio në klubit mëngjesit është Leonard Kërçuke. Kërçuke. Mirë këtë zumbje. Ai shkruar para këtë janë, mirë rezova, asnjë gabim nuk e bën. Jo. Ti bota, më thon kjo, ta shkohën e fundit kanë filluar njerëz me malezu mirë mbi emrin, për shkak se ka qenë sfidë e madhe, domethënë. Shumë sfidë e madhe. Sidomos për shkakun e për komunë, dikun ku kam shkuar atë, për shkakun kanë thon Leonard K Kërë dhe unaj, që atë. Që këmë që dorën, e me këmë ditë që këmë ku blokunë, u deke ku bloku puna. Ja, apo një është mirë, apo një vetën mirë. Si më ka një mirë, shtu për Kosovë, për shumë. Hajtë një anuar e ardhë. Një fësha mirë për juve. Se kjo është pytje dhiberit, apo një është, apo një mirë, alo, alo, apo një. Po, alo, është të në me pare. Pasi u kryin gjitha testet, para se me njësë bisedën, njësa me Leon me folë për më gjeset e ti, më tha që po qohët herët, e ka njësë një farë lifestyle i tri. Që të kohën e fundit im ka qohën e herët. Pse, të fiksim pas bukurisë. Isha shëndoshur një qik. Edhe të majt një dijet, ta shukam del gjumi heret, përshkak se pi ujes, do më dhëtë përshuna me hongër në isa. Ashtë po t'i para më ndoj edhe ondrat, kom t'jat me dy njera me. Edhe një. Do të më po këto preferencat në Instagram, që t'y shë se që e kua uj. Vicin, unë t'y me ndu që t'i qëtë vesh politikana, t'y për t'i qëtë kakë që t'i qëtë. E pse, këtë punën e lukëtët? Edhe të flokve? Jo, se kumbo. Jo, po të përshatat veta, pëse jo. Pëse pe konsideran. Se kumbo, jo, pëse si mbojnë bashkë qaqë rast ekstrem, kështu, edhe vendosa me dijet, po mirë jem sash, po. Healthy life, ha? A me thonë që e mirëja, po. A kja që kjo moment është mirë kake? Jo, mirë, mirë për një në tonë. Ljau, të themi, një 20 vjetë ma përpara, si ato emisionet emocionu, se sa ma shumë djenja... Mrapa. Po ta shë jëmë thone, e këmbo moshën për me thonë, përpara kër puna ishim, përpara kër u shkolla ishim, e këmbo. Qëtu anë forë, qëtër shajat e porat të smisi. Qëtë po mdoqët janë njësi 30 që mua bo me sy. Po këthejemi mrapa, pra, edhe sa ma shumë emocion, si kjo është një emision që donë emocion. Po, nëse mund është një piklat. Po, nëse ka në shumë për neve. Është një rritwish që kështu që në animo me emocione. Se le o vendosëm u bu gazetar. Unë e koj ka laj. Krejt gazetar të kojnë ka laj për ndokët. Unë e, do më thonë, prej moshës 12 vjeqare, lexoj gazetat ditore. Do më thonë, nuk besoj që ka nëjtë 12 vjeqë, për shumë, unë e kom qikin e ma dhe kom 12 vjeqë. Edhe, që më... Tash kur ta shoh ato më duket vetja shumë i ri, më kon shumë i vogël, më kon kur ja kam nisur me lexu gazetat, e kum pas një farë dëshire kështu për me lexu shtypin. Në atë kohë ka qenë bujku e masnej shpejt filloi koha ditore, prej numrit parë të kohës ditore e kam lexu, pra në dikun vitin e largët 1997. Në Gjakov, në ato vitet e depresionit malë të viteve të... Në Gjakov, shka t'lejke përshkipje mas shumë të prej krejt shkrimeve, aktualitetja, në e fushët saktume... Emnat e gazetore, përshamu, që të mos kozitore, se kanë qenë emna ma të veçanë se sakta të bujkët, përshamu, Batën, Dukazin Kërani, Vetën, Garantina Kraja, Ska pas, Zënel, Hajria, atë jo. Po, jo, ska pas, du më thonë, ka qenë do emna tjerë, këtu ma të veçanë që më dëkshin mu, e mas nej me shumicin për të në, përveç që e kumë punu, i kumë pas edhe dosta pasa nej. Pra, këta gazetarë më kanë bo për shtypje, e kanë pas një stil tjetër të shkrimit, edhe që akon interesant, une në të farë kiosku, a i thëtë kiosku? Kiosku, pa, kiosku. Trafik. Që kiosku? Edhe, që ati ku i mersha gazetat, a i ketë koni shkon të menu, ma si më ka i marrë në gazetat për nonën të eme, a përde në tek ma vone ka marrë vërë, që une përja për lidzaj. Shë që kom pasë qef, ku kom marrë në Prishtin,
punën e parë ku mbohi më interesu se a ka fakultet gazetarisë, atëherë s'ka pas në fakultet publik. Ka qenë vetëm Fajkonica. Fajkonica, shkolla e lartë. Shkolla e lartë, që mos ne ke bëu kolegj, edhe që ka qenë themelues Ramiz Kelmendi. Yes. Shkrimtari i njohur. Boldo gazetar të mirë ka dalë prej. Shumica, kolegjit. Shumica absolute e gazetarëve të sotshëm janë të Fajkonicës. Kanë pasur në klasë në gjeneratë. Gjeneratë kom pas shpend limonin, s'di janë. Oh, janë një statuset. Nëse nuk e një, janë një statuset. Arben Hyseni, Delfina Krasniqi, Artan Behrami, Besnik Batusha, shpëdi, plot kena, plot, do me thonë, shpëdi. Gjeneranda Dobroshe. Miranda, po, Miranda Dobroshe, po. A keme du? Përshëndesin. A keme du në Aleo që keme punu me qiftën e duke gjenë nga ranit e këta që i kile dzu në gazetë kërë e konë veç fëmi? Jo, do me thonë, në kërë qëta që të regoj kështu në ka umnisën e për do radio kështu praktike sa në që ka qenë aja Blue Sky Radio në në RTK, ta është kanali 2 të mduke, ta një radio që është. Edhe u ktheva pri pushimit edhe më thanu qelë një gazetë e re. Në atë kohë gazeta Lajm. Okay. Ka qenë një gazetë, një metër gazetë, që shtu. Kur ka qenë e rëndësishme madhësia dhe jo cilësia. Në atë kohë. Jo, ka qenë revolucion për shkak se atë gazetë e pa të bo bëgjët pa cullë. A u bona e gazeta më e madhe shqiptare. Që e qelë kënë tri karrika në katër të autobusit. Për edhe themelus ka qenë bëgjët pa cullë. E përshëndesim. E përshëndesim dhe qysh. Si pareli që është, i bleu këtë gazetar të këtë media të tjera. Do më thonë, i shkatrej me koditore, me zëri, me këtë. Kërgoj, Rojo, e, që karo trego. A e ki numrin e vegjetës. Jam në shqitje. Ku këtheva për i pushimi të une, këta dostat e mi më thanë që shtu qelë një gazetë e re, po se besaj tha se të pranojnë, se neve s'na kanë pranu. Thash, po hajt po provoj edhe në adin. Shkova i qova si vinë, edhe më thire në intervist, kur për shë, aj që intervistaj këtë duka gjenë gërani. Gëgja e rëndë intervista. Edhe ka qenë shumë e thjesht intervista se ati i pëlqej prej emnit e mbi emnit që e kisha, e te pyetjet, përgjigjet cilat i dhash, dhe tha, nisja punës. Të koftë për hajrë, hajrë në koftë. Prej atë heshit, dhe në këtë ditë nuk e kumblon asë njerë punën. Se ke, atë ka shku menja në herë me nojtë. Kur? Jo, se s'di me bodi shka tjetër, po menej, edhe s'kisha me dosë. A s'di në veshme najta, nuk është zorë, leo. Po që atojmë ga bojmë, në gazetaj, në që bërrim, në që se bojmë. Në lafet halë këtë punë. Po në avinë në fot në redaksi, gazetaria qytetare. A të mërzitën qëto temat në herë, për shambull, mas të kryshë emisionin me analista me këta, zakonisht delin, ose takoni para emisionin, dhe këtë mërzitën herë, që të du me folë për politikën. Jo, se interesimet e mija për politikën gjithmonëshme. Do më thonë, për shembull, unë më miqëqyr edhe zgjedhjet në Venezuela, dhe më përcjell këtë natën, apo din kush po fiton. Do më thonë, kam pak sigur këta që këqyrin futboll, apo din se këqyrin kush ka luajtur. Po, këqyrin. Kush po luan me popull? Po që bën baja. A çet baste? Se këta që këqyrin futboll, këta që baste kush po fiton. Na gazetarët politikës se kem këtu me fol për zgjedhje, me fol për politikona, jo veç Kosovë, po edhe ndyje, edhe na duket vetja pak si edhe më të mëshëm. Po, po, a duket. A shkoni ranjë për analista që ja huç këtu me mendim edhe duhet më ngunon sot. Po ne jo në emision jashtë emisioni këtu. Te analista të presingut. Me qëta që rënë te, jo do mështë shmëresht. Ja, presingut ju, ato televizionet tjerë. Shë tjerë tonë më shkojnë e rënë. Krejt, kalzove që e genis komplet karjerën ljojme. Kështë ka në më thënë e genis dijetën. E genis dijetën, vonë e genis dijetën. Tu lecu gazetë. Kalzom, a ke po asë nëherë nëj interes, ose nëj kurishtje të shtume, ose nëj dëshirë për me qenë pjesë e radios, a ka qenë radio kështu pjesë e kalkulimeve tua, e... E hapsirave po, ku kështë do është më shprej? Po, në fillim po, dhe për shemull, shumë kom pas dëshirë me ledzu me zo, të një zonin tam, dhe ke se ushtresha diksionin, që është shumë i rëndësishëm për radio, por, a diqysh, në 2004 nuk është që ki pas mundësi me zedhë, dhe më thonë, në kom fillu në gazetat shtypëna, aty ka qenë mirë me hinë punë dikun, dhe më thonë se ka qenë sfidë, përshkak se tregu ka qenë pak i çuditshëm në Kosovë i medjave. Kanë qenë dy familje që e kanë udhëheq
tregun medial. Tregun medial, edhe depërtimi i neve tjerëve që kena ardhur nga rrethet, nga panaj njohje këtu në Prishtinë. Ai rrethina si puni, nuk kushdo që ka ardhur në Prishtinë. Domethënë ka qen panjohje, ka qen problem me hy për shkak se ka ekzistuar një farë monopoli nga koha edhe 20-nishit. Në anën tjetër ka qen RTK-ja që ka pas tjera mënyra për mu fut aty. Mrena edhe na tjert mas nej që kina fillu mu gjinde për media tjera, hapja lajmit e ka ka ndryshu pak tregun. Mas nej pej lajmit u kryu Ekspresi. Ti e bashkë të medjus në Ekspres prej fillimit? Jo, unë jam në Ekspres si këmarë në Ekspres para 17 vjetëve. Okej, okay, 17 vjetë. Po, unë nga feja zipë të cagën. Jo, jo. Edhe jo, këmarë 2 vjetë. 1 vjetë mas i u qeli Ekspresi. Po sa lindur e pas ke qeti? Po, e kom gjetë. Mas ne kom hyjë si gazetari politikës. Mas 2 vjetëve jëmë bo redaktor. Mas 4 vjetëve jëmë bo kërredaktor. Edhe një pripronarve. Edhe jëmë themelusi të shtoqit. Ai pjesa e tranzicionit prej gazetës shtypën portale, apo si, e rrezikshme edhe që sheh keni pa ju. A e keni ditë që është u bënë revolucion çat ko? Ai nikon. Po për sa kena bona, po nuk është se kemi qenë sigurt për shkak se në çat ko nuk është se ka pas ndaj impakt portalet. Në fakt kërkush nuk reklamoi kën portale që u kon pa lidhje. Edhe më kujtohet numrin e fundit të Ekspresit shtypën e kena pas. Ky është fillimi. Apo do të kemi një iPad kështu komplet ballina, kjo është. Sepse çdo fond e ka një fillim. Ky është fillimi. Okej. Okay. And fuck it, njerëz bëjnë ai gojë, thëse mos bëni më fort. Ky është fundi, ne kemi mshëlet në Express, po çfarë? Po çfarë fillimi? Bankrotun. Fakt dul që kena pas drejt, domethënë më ke fillimi i Expressit. Expressi si gazetë shtypën ka qenë një gazetë e respektuar shumë edhe për gazetarëve. Sidomos e nisi komplet një epokë tre. S'ka qen gazeta më e lexuar. Pastaj portali, jo portali të portali, se gazeta s'u bua asnjëherë, si gazetë shtypën asnjëherë s'ka qen gazeta më e lexuar. Okay. Po si portal masnej. Po kështu çpërthy. Edhe në fillim, s'është prit edhe shumë mirë prej njerëzve. Masnej veç ka shpërthy kur e kanë pranuar krejtë, në fillim s'është jo, pranuar dogët, kanë pas. Kemi qen pak xhurmshëm edhe brutal edhe të poshtër besa ka pak, domethënë tani on, pak si shoh. Edhe normalisht, po arsyeja pse sot ekzistojnë çika shumë portale, edhe që është treg çika që madh. Edhe ka çika shumë njerëz të punësum në portale, unë mendoj që meritat janë komplet të gazetës Express. Pra na kena fuqizu. E keni fillu këtë pogën e portaleve. Edhe arsyeja pse Kosovart janë kaq lidhën me portale është gazeta Express. Te ke përjetuar një tranzicion prej shtypit në portal tash po. Apo mendon se jetë përjetuar edhe kimë përjetuar një tranzicion tjetër prej portalit në TikTok? A është fare? Po, edhe a dëgjosh unë jam i hapur për çdo. Domethënë jam si ai klasiku që thuj jo prit një herë tek Shiromir. Express. Domethënë Men's Express kështu me çdo ndryshim u përshtat. Për shembull, jam prej radios të gazeta, prej gazetës të portali, prej portalit të produksioni, kohën nësi ju kujtojt kur prodhu dokumentar Zona Express, që ka qenë, e pastaj të televizionit të udhëheqja emisione, po absolutisht jem shumë i gatshëm për më shëndru në një video kreator, madje, jem ka mënej seriosisht që për pak ko me njës një cikl, një po du me rishpik vetën për mes videove, pra po du me kalu të qëta në thorizat e TikTok të era. A mëndër që i kanë dimu gazdaris, a i kanë dëmtu gazdaris të ndryshimet që kanë dohë? Tërë, ndryshimet për mu gjithë jenë të mirë se ardhëra. Tash, me bëmi pangu këta të vjetërit halajshim, ku me ditë se ku. Halo, të lezu e pokën. Kështu që fakti që se cili njeri mundet mu shëndru në medium, pra kushtimisht në medium, për mua është fantastike. Për shkak se vetëm shka diversifikon tregun, i jep mundësi, e bën ma plurale edhe ma demokratike shoqërinë tonë. Pra, pse i çdosh ti me ardh edhe me ta jap ty drejtën Leonard Kërçuki për shkak unë në këtë rast për më bëu gazetar. Ti e ke një telefon ose e ke një aparat që gjiron edhe ja nis bën storyt tuat.
edhe s'ki nevoj heq me ta dhon ty miratimin Leonardi, a Hyseni, a Hasani. Kështu që për mu është gjithasht e mirë se ardhur çdo ndryshim pozitiv. Pra nuk jam unë prej këtyre që këqyri me koqipu. Këqyri vetë për vete. Me bloku që stejme. Leo, e përmende Zonën Express, e kom pa që sajrë ke qitë në Instagram me të pytë ndjekësit diçka, s'ka pas shans, pa pas pytje për Zonën Express. A ka shpres, a ka shans me u këthy në herë Zonën Express, që ashtu qysh u konë Zonën Express? Do më thonë, donë një me për mu vazhdanë me qenë kështu. A din kjo u boga pak kur do të kthehet kafeneja. Po bash. Ka ardhur që pi lypin produktet. Po. Domethënë tash secilin herë më pak më vesin, por ka qenë ndoshta edhe tash, edhe sot e kësaj dite një herë në javë më shkruan dikush kur po kthehet po. Zona Express. Kur po kthehet edhe na po ta përsëritë. Jo, kisha pasur shumë, por në mend angazhimi jam pressing është problematik për këtë punë. Njëqin herë këmë thonë se pojëm ka këqyri, për mas nej përget edhe jenë bo do vjetë edhe do kila edhe do. Hej, do shta bashkë që du me dojlë, a ka najfar bisede ose naj diskutim që jetë të e bo me familjo nëse rethin, a ka pensionim gazetaria? Unë kom njës me folë me shpistam për ma bojnë, deri kur ki me bo këtë puna, kur ki mu lodha, a ka najfar... A ka në e farë momenti që thu që ka që është bolla dhe muj me kalu me ne? Dorën Zamër, ajo që shojmë prej përvojës të drejtuzve të medjave tjerë nuk ka. Për shembull, në Itali i ki shumicën e moderatorëve, që i kemi pa kafrë kështu. Për shembull, Bruno Vespa, sa mundet me qenë, nashta është një 86, a këqyrim pak. 86, Bruno Vespa? Po. Sa vjetë mundi për po? Bruno Vespa. Konfirmojë që qka nuk kohë reale. Jemi lajmë këto gjerandodhi. Emocionuar se 79 vjetë. 79 vjetë. I pas ka budo vjetë. Edhe që është sot dhe kësaj dite aktive Maria Di Filippi. Sa është edhe jo Gjergjo Di Filippi. Samrat nuk i pysim për moshë. Jo, se kanë as Google se kanë. Shë edhe Maria Gjathenish ku ka. Në më dhërë sa me bjenë. Kjo e re. Kjo pak ma e re. Kjo pi bjen... Gjallë dhe një. Gjallë dhe njësh, pi bjen ta mën gjallë dhe të... Jo, vëla. Fjum, fjum. 14 anej, dhëse non anej, edhe 23 knej. Ja, jo shumë u përnë. Gjallë dhe një. Gjallë dhe një. Pa të gjallë dhe një, gjallë dhe dy. Ska. Gjallë dhe tri, bre. Nuk ka... Gjallë dhe tri, se që da shim bledha, në shtoj ku marë gjithë në shtator, 4. Gjallë dhe tri, që kam nevoj për një mundësi dytë për taj për ketë matematikës. Nuk ka mosh. Për kundër azi, unë menej që qa është e rëndësishme. Pra, dhvyn 5 vjetë përvoj për më vojë gazetarë. 5 vjetë? Për menim të emi, pra, kjo nuk është këndësore që e nga thëmë, kjo vëqë një opinion i emi. Dhvyn 5 vjetë për menim, 5 vjetë teren. Meni pun, teren, pun ndryshme në media për me për më vojë gazetarë. E masnej sa gjatë e vazhdanë, kjo më varët pej teje, por unë besoj që njerëzit mundën përveç dhe në penzion mundën me shty hala ma shumë, nësi jenë interesant edhe me... Vashtë të shqyshe kanë rrujt trunen. Edhe mundën me nëzirë sanat mira. I kam do pytje prej klubistave që janë me neve. E para pytje vjen prej Leonardit. Unë vetë shkruat. Një Leonard prej Francës për nga shkruun. Po thot, a e ka veç Leo a Leonard? Jo, Leonard. Leonard. Se zakonisht... Se di që më ka me që kjo Leo. Përëndu kështë e promë mësafirë, drejtën Selmoj, më bëjke Zoti Leo. Zoti Leo. E një dy të reherë, kështë ka të me dhënë Zoti Toni. E qësë një vale. Zoti Leo, unë gjithë kur kam kësi jam në Shqipë, si për shambull Gjiridona, Leonardi, o Shqipë po që i kanë dy kuptime edhe mindo, pëse jo Nardi pra. Ja, me vëmë thonë Nardi, në ashtë ta mërë me në e. Nardi, si me këmë ndosë, ma. Jeme pak i Shqipëni, që shumë, që më thonë Nardi. E mujna mi thonë, nuk është problem. E kam motrë në liri. Okej, edhe pytja tjetër vjen prej... Ka më do më thonë Leo, do më thonë... Leo prej Hollande me laptop. Ilir Feriza, i është komrade si joni. Po thotë pësës për përmend Kosova sotin, pëse alo, po ja keni i noti, ajo ka qenë gazeta më e mirë shqiptare. Pës ka qenë më e guzim shmirë. Kosova sot
Po, ka qenë gazet ditore në Kosovë. Në qatë kohë, në 2010-2011, dështë ta ka pa ke shëndru në gazetën matë ledzume. Okay. Qështë pa të emrin dhe gjusi? Ilir Ferizaj. Ilir Ferizaj, okay. Po, ka qenë, e ka pas një dy facet mesit, pa, me ngjyra, edhe në qatë kohë paramenu, do me thonë, njështë të blejshin, për mi ledzu që ato në mes. Po, nuk ka qenë e gazetë fort, fort, fort e mirë. Gazetë gjitore. Ma mirë ka qenë ekspres. Shofisheu, po thët, Leo ka qenë i mirë kër i ka përgadit zona ekspresin, që edhe një vot për me këtë zona ekspresin, po, po thët, po pastaj Leo presht si gazetarë. Një me thët qëta. Gjithë që ka ndodhë live në klubin e më gjesit. Ja, ja drama, ja drama. Ja drama. Po ndodhë këta po dojnë mu bo bashkë edhe më trikëthyte dokumentari. Po, po, po. Ja, atë kështu që i lëshon studion. A mund është me boni me qështu? A mund është me... Me dojnë, Sasha? Mu a vendu, me dojnë. Ja, ja, më në më interesant. Vju s'ti nga ju. Pa, i për në avin, në qështu. Edhe po thot, vetë me t'lizë ku e ki dostin. Ku e ki dostin. Shoshe. Cilin dos. Sigur Bujalen e ka fjallen. Ose Valonsin. Bujalen në Prishtinë është. U rikthy, a i boni 10.000 like, se dje e boni një sfid, 10.000 like për mu rikthy. I ban. Në Prishtinë e ka dhe dosti. Edhe Ardiani po thot diqka, jo. 63 vjetë e ka bulios. 63 vjetë, na i ka logarit. Na u dashke Ardiani. Për Maria Di Filipin. E ka dit që nuk di matematikë. Ah, po më do këtë i thamë krejt. Drejt fundit jemi. A i thamë krejt. Në shanë fund të shanë. Unë e di alo. Unë e zonë, se më zonë i këna. Unë e kam edhe një pytje në fund. E kalzove komplet procesin qysh je boti gazetar, mundësit e pak ta që e në konë, qysh rruga jote dhe risa e kysh në media. Sëtë kur gjithë kush po mundet me konë gazetar, në këtë gazetarin inovative, teknologjike, cili është një edhe ka shumë gazetar, po prodhon edhe ka shumë vendet punës po ka. Cili është një mesazh, e di që po t'inglëm pak patetike pyetja, po cili është një mesazh që kishe dosht ose një diçka që kanë më marr parasysh gazetarët e ri përpara se më marr mikrofonin edhe më fol masës, edhe më raportu masës, edhe më bë gazetari, çfarë do forme qoftë ajo. Mas pari në kura e kitë ata që kanë qef me qenë gazetar, mës më do ondrez vetë. Për mu gazetaria është profesioni maj mirin në botë. A i kështë gjithë prapa, 20 vjetë për para. Absolutisht, pra, menej që jem me fatë që këma rrit, me hymë media, me punun media, edhe sot e kësaj ditë me qenë aktiv në media, për mu pra është absolutisht profesioni maj mirë në botë, pra mës ju dani. Love your job! Ja vlenë më bu gazetar, e për përësia jem është, me qenë gazetar, është, ose me pas medium, me drejtu medium, është njëjtë si me pas një kalash në dorë, do me thonë në luft, non stop. Tashti jo në luft, po ti mundesh me përdor pra me vratë civil, po mundesh edhe me përdor për të mirë, që shë përdojnë ushtartë ose tjerë. Pra, do të me pas shumë kujdes mënyrën se që shë përdor që të armë që e ki mediumin, pra, përësia jam është mos e përdojnë një përkeqa, do me thonë, përdorni për të mirën e përbashkët. Pra, mos se përdorni si armë për me mëri synime t'jujat personale edhe me bo dëmë. Për shkak se shpesh shoh që jo veç mediume, po edhe faqe për shkak në internet që bohen të famshme, pasaj mënyrën që shi përdorin, i përdorin keq. Pra, i përdorin për me bullizu, i përdorin për me linqu njerëz. Me dezinformua. Është mirë, pra, që të armë që e kini ndorë, ose ata që do të hynë, pra, do të hynë në trek, do të bëhen gazetar, është mirë me përdorë. Me pas kujdes. Edhe krejt për fund, a ka hu besimin në gazetarin Kosovë prej njerëzve, a veshjen zëra që po bëhet një farë lufte ka njerë mes pushtetit edhe medjave, që po akuzohen që... Gjithmon tash besushmëria... Po është nëj pik, kështu ajo? Qërë, gazetarë nuk janë njerëz ma dashtun për publikun, kërkona. Shtincana që po të të dona, gjithë. Po dhe, shko, bëllë mire, ka. Shtincana, prej sa bajt e në kësham, shtincana. Për shëndesim edhe e dona. Jako favorizon dhe. Shtu që nuk është që jenë të pa... Nuk jenë me loqë. Preferumit, por...
punë madhe politika që punë ka. Do të thonë tash tamën puna me na dosh politika, den me na dosh politika mas ne. Gjalë madhe, punë madhe. Që shtojnë ata, nëse të thonë një dy vjet që i pit mojë, edhe këta me vonë na si mos e duhet më mojë edhe na diku. Bëhemi PR tani. Jemi diçka në rregull me atë punë. Por fakti që Kosova është një histori e suksesit edhe është një demokraci funksionale, unë besoj në radhë por lidhet me mediat, pra me zhvillimin e mediave. E kam pas rolin kjo gjatë rëndësishme. Në Shqipni, një politikan mundet me t'i udhëheq këtë mediat, edhe asnjë nuk këti kontrollon. Në Kosovë s'mundet kërkosh hiç. Domethënë, absolutisht Kosova është histori e suksesit, është demokraci funksionale, është vend demokratik edhe liberal në radhë të parë ose mbi të gjitha për shkak të mediave që i ka. Kështu që ata që shohin veç kulturën e vetë. Po. Veç gojën e vetë të liçe. Po. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Thank you Leo. Përgjithësoni unë jam dëgjuesi juaj. Apo? Po, po, absolutisht. Klubist. Po, ju nit pe shtëpisë dhe sot shkoj te puna, nuk është që rrin kermas ndaj unë me vazhdu. Bani dëgjiro. Apo jeni shumë pozitiv, reflektoni te unë, kështu që ket edhe kështu tash. Faleminderit shumë. Presi më na thirrën presen. Po jo më vjen. E thirrni ai ka thirrën, do të thyj diçysh. Faleminderit shumë. Faleminderit. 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 Përshëndes edhe dëgjust e juaj. Leotorsa. Që jeni fut në treg edhe çdo me dy miri mu vetëm gëzën prania po pëlqen që je i hapur për krejt mediat e reja dhe iniciativat e reja Gentian, vazhdoj e rrje dhe në muzik për pak muzik edhe spresle all shakap në klubin e mëngjes.